Luciano Paranés, në cilësinë e dëshmitarit, në raport me çështjen e hidrocentrale me qenien e operatorëve. Doja t'ju lexoj të drejta dhe përgjegjësitë që takojnë juve si dëshmitar në këtë rast, që janë të garantuara në ligjin për këtë parlamentar. Më thonë ju duhet të deklaroni publikisht nëse doni që këtë bisedë ta bëjmë me vërhatin. Nuk është problem, unë dhe nuk qëmë. Nuk është të hapër, falim dhe shumë. Në ndërë nëse në besoni se në obligime që dalin nga ligji raport me debatet publike, edhe pastaj në malisht dhe të procesi i marjes e lejes me disuaj, në morin në kërin me dhe gjitha të procesi. Komplet procedura si qenë para kome, kemi një korteri, imi pajisur me leje nga zyra regulatorit me përqim preliminar dhe përqim e përfondimtar. Ka pos, nëmarë ka pos sfida, se jem komplejit e të pora, po përgjësi kemi kalu mirë, nuk kemi posur. Se shumë shpesh përmendën korupcioni, unë mëjmë ju garantu me plët përgjësi, që kështë ka dishka që u zhvillu pa asë një pikë korupcioni kanë qenë pjesa indocentrale. Por shka më imi aspiru, se imë konë 26 pika që jenë deshë më plecu, edhe kërkush nuk ka mujtë më thonë që une garantoj që ti kime morë lje për fundatorë. Shto që u konaj proces i cili shdo min institucion konë përgjes për lejën e vetë. Asë një institucion s'ka mujtë me ta më për fundimtorën pa i plecu komplet procedurën. Saj përkes lijes me disurën lepensin të tre, kemi apliku që shë e ljup ligje, në më thonë një një muj para se më funë në pere, kemi dërzu projektin, jemi morë me rikultivin komplet zonës, edhe jemi pa isur mas një vjetë e një muj me lejeme. Qësa? Të është me dosë për ditë sakë, po faktikisht në më thonë, realisht në kemi posur një vjetë afat për zyrës regulatorin më pajisë. Dallojmë se kemi posë, realisht kemi posë përdishmëri me komunitetin kemi qenë të hapën dhe komplet problemet që kanë hasë. Hatë minut kanë fillu problemet. Për ata, shumica i do centralës sëtë nuk kanë leje mjëtisore dhe kanë problemet tjera. Спасибо.